Të nderuar shikues, mi mbrëma dhe mirë se vini edhe për këtë javë në InfoFtes, këtu në televizionin Sot 7. Kam të ftuar në studio kryetarin e Partisë Demokratike Dega Pogradec, Genti Çela, për të bërë një infopolitike dhe për të folur edhe për zgjedhjet vendore të cilat janë në prag. Faleminderit për ftesën. Përfitoj nga rasti, me qënë se para pak ditësh televizionin Sot 7 feston të 24 vjetorin, duhet t'i uroj për gëzimet më të mira, me konsideratën më të lartë për gjithë punën tuaj kolosale në këto 24 vite, duke uruar dhe sukseset më të ishme në shërbim të qytetit Pogradecit, në shërbim të pogradecarve të zakonshëm, në të heqimin e zërit të tyre në gjitha valët e televizionet sociale të cilat janë në gjithë Republikën. Të falenderoj në fakt edhe për prezencën sonte në InfoFtes. Thash infopolitik, në fakt, si është gjendja aktuale në Partinë Demokratike? A ndjen këmbanat e zgjedhjeve vendore? Ka filluar përgatitja për to? Zhndodh me forumet, forumin e gruas, forumin rinor të Partisë Demokratike? Situata në Partinë Demokratike është më e gjallë se kur, më vitale se kur. Aktualisht jemi në një tur takimesh në për grup seksionet dhe seksionet e qytetit Pogradecit, pra në qeliza dhe Partisë Demokratike, për të dëgjuar kështu zërin e demokratëve të thjesht, zërin e qytetarëve të cilët janë të mezipritur për zgjedhjet e ardhshme lokale, për të paraqitur alternativat, emrat të cilët do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme të pushtetit lokal. Ju po thoni që Partia Demokratike zgjen, ka frym brenda Partisë Demokratike, se dëgjojmë që nuk ka opozit në këtë vend, nuk ka një opozit bashkuar, nuk ka kush ta drejtoj opozitën e tjere tjere. Unë mendoj që në një vit... I thni poshtë të zërëm. Sigurisht, po, në një vit politik, nisur nga shtatori vitit kaluar, më pas me 11 vjetorin i cili ishte kuvendi jashtëzakonshëm i Partisë Demokratike në stadiumin e Rudbenia, Partia Demokratike, Demokratët, kanë votuar disa herë si kur në një parti politike në Shqipëri. Antari thjesht ka marrë në dorë fatet e partisë së vetë në Partinë Demokratike. Ne kemi votuar për shkarkimin e ish-kryetarit të partisë, kemi votuar për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike, për strukturat e reja të Partisë Demokratike, për kryetarët e degëve, për ratifikimin e vendimeve të 11 dhjetorit, kanë votuar gjithashtu antarët e Partisë Demokratike, para pak ditësh të rinj të Partisë Demokratike, me që ju më pyetët për forumet, zgjodhën kryetarin e ri të forumit rinor të përgjithshëm të Shqipëri. Sigurisht do të votojnë gjithashtu edhe për kryetarin e degës forumit rinor të Pogradecit. Momentalisht ne nuk e kemi një momentalisht forumit rinor. Presim shumë shpejt kemi zgjedhjet e reja për kryetarin e ri të forumit rinor. Javën më parë un kam pasur kryetarin e Partisë Socialiste këtu, zotin Thëngjilli, i cili edhe ai tha që Partia Socialiste nuk e ka forumin rinor, një kryetar zgjedhjet do të ishin në Prag. Meqense e përmendët, unë nuk isha ndërmend të dilja aty, unë e kam ndjekur me shumë vëmendje intervistën e zotit Thëngjilli, me shumë kënaqësi. Dhe për të bërë një lloj paralelizmi, unë them me shumë krenari që në Partinë Demokratike votohet, antarët votojnë. Unë më thonë që në Partinë Socialiste nuk votojnë komandorë. Unë vetë jam zgjedhur kryetar i Partisë Demokratike në Pogradec përmes një gare disa mujore, fushate. Ne kemi ndjekur në fakt. Të hapur, dua t'ju falenderoj për interesin që ka të nërguar mediat. Intervistën e parë si kryetar i Partisë Demokratike kam pasur kënaqësin të ajap juve. Pra, një garë e fort, emocionuese, ju me këtë që sa po thatë, po thoni, po deklaroni që Partia Socialiste nuk ka garë? Jam zgjedhur midis një kandidaturë tjetër me vot masive të antarëve të Partisë Demokratike, diku të 700 e disa antarë të Partisë Demokratike kanë shprehur votën e tyre për të zgjedhur kryetarin e tyre të Partisë Demokratike në Pogradec. Partia Socialiste, jo vetëm në Pogradec, në gjithë Shqipërinë, e mbron kryetarët e saj të Partisë Socialiste në degë, sipas dëshirave të qendrës. Kam ndërtuar ata kanë pasur një garë. Në fakt jo garë ku votohet, thjesht kanë prezantuar veten dhe programet. Po kjo nuk është një garë. Garë ku vendoset, emërohet. Unë kam bërë një pyetje zotit kryetar të Partisë Socialiste, zotit Thëngjilli, dhe i kam thënë që shumë bashki patën bashkë kryetar, ju patët fatin të ishit një kryetar i vetëm
nga kjo gardhe, nga kjo zgjedhje. Këm gull tek fakti që kryetarët e degëve të Partisë Socialiste emërohen, pra nuk zgjidhen nga socialistët e progresistëve. Ju po thoni që kanë qenë të porositur njerëzit për këtë duhet votonin. Jo, unë po them që nuk kanë votuar fare. Emërohen nga Tirana, në të gjithë Shqipërinë, kryetarët e Partisë Socialiste emërohen, dhe ky është një fakt i ditur. Nuk është votuar as pak. Okay, është lajm në fakt. Kjo që sa po thatë. Po, mendoj që edhe socialistët e progresistët e dinë shumë mirë të që sa po thashë. Dhe nuk është një problem për progresistët, është problem në gjithë Shqipërinë, që Partia Socialiste rikthehet edhe njërë në kohën e sajtë të Partisë të Punës, ku gjithçka është emrim nga kryetari i madh, udhëheqës i cilëvdishëm i Partisë Socialiste. Zoti Rama. Mirë, unë do të vjoj me një pyetje tjetër. A ka një parti tjetër demokratike në Pogradec? A një fraksion, sepse dim që është Partia Demokratike e Zotë Berisha, por sigurisht ka edhe një parti që drejtoj nga Lul Basha, Lulzim Basha, Engelet Alibeaj në këtë moment, nëse do të flasim për një person që e drejton këtë parti demokratike. Në djenin tuaj, ka një zyrë, dhe më thënë, është eksistente kjo parti në Pogradec, ka antarësi, ka një kryetar, kjo forës politike, apo eksiston vetëm emri juaj? Në mënyrë më absolute, Partia Demokratike është vetëm një, jo vetëm në Pogradec. Demokratët kanë vetëm një parti demokratike të tyre, edhe në Pogradec, zyrat e Partisë Demokratike, me qënë se për mua zyrat nuk janë shumë të rëndësishme, por se lija e Partisë Demokratike, pa tjetër që... Do më thëmë, krau juaj. Është një krau, unë duhet t'i përreshtoj as ata për të cilët ju flisni. Demokratët janë gjdo ditë në selinë të tyre, të cilën e kam pasur që nga viti 1991. Unë kam sot zyrën e kryetarit Partisë Demokratike, të cilën e kam pasur gjdo kryetar inderuar i Partisë Demokratike para ardhës i imi. Nëse krau i Zotit Alibeaj, do të nxjerrë një kandidatur tjetër, apo... Jo, edhe njërë, unë nuk të doja që demokratët i caktojnë. Ka filluar bashkimi Partisë Demokratike? Mes demokratëve të Zotit Berisha dhe demokratëve të Zotit Alibeaj. Ka një parti demokratike, këto ko... Deri ku janë negociatat? Unë pranoj dhe kjo dihet botërisht që Partia Demokratike ka pasur debatet e saj, por për mendimin tim edhe kjo është një, po themi, diskutim, debat i shëndetshëm të cilat partit politike duhet i kenë brënda tyra. Sepse jam kunder urdrave e mërimeve në partit. E kuptoj, do më thënë, duhet të them që... Në negociatat që kanë filluar, ju jeni bindur që do dilet me një antar të vetë... është ngritur një grup... Kandatur të vetëme në... është ngritur një grup pune për të konkluduar në një kandidat vetëm në çdo degë të Partisë Demokratike, dhe ky është, po themi, pika ku të gjitha palët brenda Partisë Demokratike bien dakord a priori. Ne do të kemi një kandidat të Partisë Demokratike për çdo bashki të Republikës së Shqipërisë. Ja u bëra këtë pyetje, pa dashur edhe të ndërpres mendimin tuaj, duke ditur faktin që Zoti Berisha është non grata nga amerikanët. Edhe kjo është një pikë tjetër e cila duhet diskutuar, por duam të vëmë theksin tek çështjet e lokalitetit. Pra, pogradecarët, fjalë vjen, do të votojnë këtu për të zgjedhur administratorin e tyre të bashkisë të Pogradecit. Çështjet e tjera janë çështje më madhore, për cilat pa tjetër që mund të flasim, por që theksi në këtë zgjedhje është tek problematikat lokale, tek investimet, tek rrugët, tek kanalizimet, tek këndet e lojrave, tek pallatet. Pak më vonë, ne do të ndalem edhe ndonjë emër, nëse ju keni për të publikuar emra, ne vrapojmë gjithmonë pas lajmet për të publikuar dhe emra, por gjithsesi do ndalim pak më vonë. Do t'i them regjisë në këto momente, do t'i kërkoja pra të më nxjerrë në ekran një foto, do t'ja shpjegoj ç'është kjo foto, është revista News Bomb, e cila në numrin e sotëm, këtë të njëjtë, ka publikuar pikërisht një sondazh me qytetarët në vend, sikundër edhe duket në ekran, pushteti dhe opozita dalin si pasaj rrot më rrot, kështu ka dashur të shprehet pikërisht kjo revist, pra ka një balancim në vendimarrjen qytetare në zgjedhjet vendore të vitit 2023. 34% e votojnë Partinë Socialiste, 34% votojnë Partinë Demokratike. 32% në mes është elektorati gri që voton ose nuk voton në ditën e zgjedhjeve. Komentojmë pak këtë balotazh. Si ju duket ky balotazh? Se jemi mësuar me sondazhe
që nxirin fituese Partinë Socialiste. Ndërkohë që kemi një patjetër që do të fillojnë dhe sondazhet ku në fillim do të dalin balotazh. Ju e quni vërtet një sondazh të tillë? Çdo sondazh ka margjin e vet gabimit. Do të fillojnë sondazhet që do të nxirin në balotazh pushtetin dhe opozitën. Dua të them që opozita në fakt ka një balans. Patjetër. Është një balotazh i qartë. Në vazhdim do të shohim sondazhet e tjera të cilat mund të ndryshojë on të mirë on të keq të Partisë Demokratike. Unë jam i bindur që do të ndryshojë në favor të opozitës së bashkuar, një koalicion goxha i konsiderueshëm. Zoti Berisha këto kohë ka pasur takime intensive me partitë politike dhe jo parlamentare dhe jo parlamentare, alat, një koalicion alat, por që një koalicion si asnjëherë më parë për të maksimalizuar votën opozitare në zgjedhjet më të para. Dua të them që sondazhet e tjera ju siguroj që do të jenë të gjitha, nëse ato janë sondazhet të drejta, sigurisht do të porositura, do të jenë të gjitha në favor të thekshëm të opozitës. Për të qëndruar te ky sondazh, ju mendoni që është disi në rritje zëri opozitës edhe i favorshëm për të përballur kandidaturat në zgjedhjet vendore? Pa tjetër, por dua të them që sondazhet më të mira janë çdo ditë me njerëzit në teren. Janë çdo ditë me njerëzit. Zhndodh me këtë lloj tereni që ky është sondazhi po komunikoni ju. Ky është sondazhi bio, të cilën ne takojmë çdo ditë dhe të cilët presin nga ne sa më parë alternativën tonë, presin planin tonë të veprimit, presin ofertën tonë qeverisëse për të abandonuar edhe për të rrëzuar sa më parë këtë regjim. Dhe sigurisht që opozita e vërtet janë ata, rrëzori qytetarëve, dhe sigurisht që ne do të jemi vetëm zëdhënësat e tyre për të vepruar përballë këtij regjimi me çdo që dëshiron të na bashkohet. Dhe unë jam i bindur që Pogrede Carët, bashkia e madhe e Pogredicit bashku me komunat, janë gjithashtu po aq që viktima këtij regjimi, po aq të vjedhur nga ky regjim, qoftë qeverisje qendrore apo lokale, dhe sigurisht që ata dhe ne, të cilët jetojmë në këtë qytet, ndajmë të njëjtat problematika, të njëjtat shqetësime, të njëjtat halle me ta, jemi po aq të interesuar dhe po aq të shqetësuar për të ofruar sa më parë një alternativë dinjitoze përballë këtij regjimi i cili ka humbur totalisht kontaktin me realitetin dhe lundron në parajsën e vetë të abuzimit me gjithçka. Okej. Ndalemi pak tek primaret. Është një term që besoj unë për herë të parë po përdoret, përmendet në zgjedhjet vendore në Shqipëri. Shumë njerëz nuk janë të informuar. Në fakt në statutin e Partisë Demokratike shprehimisht thuhet kështu: seleksionimi dhe përzgjedhja e kandidatëve zyrtar të PDSH-s për zgjedhjet pushtetëndor në Republikën e Shqipërisë kryhet nëpërmjet votimit të drejtpërdrejtë anëtarësisë dhe simpatizantëve të PDSH-s. Sipas parimit, një anëtar një vot në përputhje me modalitetet të cilat garantojnë gardë të ndershme dhe konkurim të lirë, shanset barabarta mes kandidatëve si dhe kontrollin e tyre mbi mënyrën e realizimit të këtij procesi. Pra, isha duke shpjeguar elementin primar, primaret. Thën Shqip kam hapur dhe fjalorin dhe kam parë që është fjala parësore, thën më ndryshe. Pra, më konkretisht ju çdo të thoni për primaret që të kuptojnë edhe shikuesit? Atëherë, është një model i marrë nga partitë e djathta kryesisht në Shtetet e Bashkuara, por edhe në vendet skandinave, të cilat çdo proces zgjedhor ja japin të drejtën ta vendosë emrat konkret antarësia. Pra zgjedhja e një grupimi emrash. Në Partinë Demokratike u provua në datën në zgjedhjet e 6 marsit, zgjedhjet e pjesme lokale të 6 marsit, ku ishin gjatë bashki në garë, për shkak të dorëheqjeve apo zgjedhjeve të parakoshme të ish kryetarëve bashkiak të Partisë Socialiste, të cilët ishin me rekorde kriminale dhe të zbuluar nga prokuroria, patëm zgjedhje të parakoshme, sepse dua shumë ta theksoj që kemi pasur një inflacion të njerëzve me rekorde kriminale në Shqipëri apo në vendet fqinje, të cilët kandidoheshin dhe më pas zgjidheshin kryetar bashkiet pa garë edhe deputet. Në këto 6 bashki, Partia Demokratike vendosi të kandidojë
me emrat të cilët i propozoi dhe i zgjodhi, i votoi për të garuar antarësia. Pra duhet të them që zotër të Partisë Demokratike janë antarë të vetë të cilët do të votojnë edhe në këto zgjedhje të ardhshme për dhe në të gjitha zgjedhjet e tjera në fakt, për kandidaturat për kryetar bashkie dhe deputet dhe gjithashtu edhe për këshillat bashkiak. Është e rëndësishme të them që në këtë gar ftohen të shprejnë vullnetin e tyre këtë herë edhe simpatizantët. Mm-hmm. Pra çdo simpatizant i Partisë Demokratike ka të drejtë të votojë një emër automatike për të votuar atë person, atë zonjë apo zotëri të cilët beson vizionit të tij, beson vizionin e tij dhe mendojnë që do e çojë drejt fitores, mendojnë që do e përfaqësojë. Kjo për mendimin tim është hapi më demokratik i mundshëm që mund të ndodhë ndonjëherë në një parti, të cilën në Shqipëri mund ta mund ta vinte në jetë vetëm Partia Demokratike dhe për këtë jam i bindur. Pra, në këtë mënyrë anashkalohen të gjitha miqësitë e mundshme me të cilat lobingjet e mundshme të kandidatëve potencial me qendrën dhe pushteti total i lihet antarësisë dhe simpatizantëve të cilët kanë qenë emri vërtet që del. Patjetër, dhe unë mendoj që një emër i cili votohet nga mirat demokrat, antar dhe simpatizant, është patjetër fitues potencial kandidatura e duhur për çdo lloj gare përballë Partisë Socialiste të mbetur tashmë e vetme dhe pa alat. Okej, okay, ne do të mundohemi të nxjerrim edhe një emër gjatë këtij emisioni sepse në fund-fundit, mediat janë në kërkim të lajmit, por do të kalojmë publicitet dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë. Publicitet. Jemi rikthyer sërish në InfoFtes në pjesën e dytë të këtij emisioni të drejtë për drejtë në televizionin Sot 7. Zonja dhe zotërinj, ju kujtoj që jemi duke bërë një intervistë me kreun e Partisë Demokratike Pogradec, zotin Genti Çela. Jemi duke bërë infopolitik. Zoti kryetar, pak më parë unë ju thash se primaret organizojnë në mënyrë periodike se herë që shpallen zyrtarisht zgjedhje pushtetin vendor, përfshirë rastet e zgjedhjeve të parakohshme. Keni bërë ju gati kandidaturat për këto primare që mund të organizojnë shumë shpejt besoj edhe në Pogradec, sepse është thënë qendra nga kryesia që do të jetë tetori ose nëntori muaji kur do të kemi emra. Besoj që brenda muajit nëntor demokratët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike do të zgjedhin kandidatin e tyre për t'i përfaqësuar në garën elektorale të bashkisë Pogradec. Mm-hmm. Nesër kemi një takim kryetar të degëve me zotin Berisha. Për modalitetet e ka pasur një takim me kryetarët e Tiranës vetëm kryesisht. Nesër janë kryetarët të rrethëve për modalitetet e fundit të garës së ardhshme, por ne si dek nuk bëjmë gati kandidatura. Kandidaturat dalim të propozuara nga antarët, nga simpatizantët, edhe nga qytetarët e pa angazhuar politikisht, të cilët janë dëftuar gjithashtu të bëjmë propozimet e tyre për katse, për emra konkret. Ka pasur propozime këto ditë? Po, patjetër, kemi filluar takimet ku është e pashmangshëm në fakt tema e primareve, e cila është kryefjalë politike në vend, dhe sigurisht që në çdo takim ku ne zhvillojmë me qytetarë demokrat ose jo, pa tjetër që primaret janë kryefjala e takimeve dhe sigurisht që spontanisht dalin edhe emra të denjë çdo njëri për tyre për t'i përfaqësuar demokratët dhe sigurisht që çdo njëri që ka një ambicie është i ftuar të garojë në Partinë Demokratike dhe është i mirë pritur, sigurisht, dhe unë si kryetari Partisë Demokratike në Pogradec zotohem që nuk do të ketë asnjë anësi. Pra, gara elektorale do tjetë e barabartë, sepse në fund-fundit është e shëndetshme dhe që ne të përfaqësohemi dhe insisht për bashkisë aktuale për cilën kam rezerva jo të vogla. Pse keni rezerva jo të vogla? Pyetja vështirë do ishte pse nëse kam do një konsiderat. Edhe bërë punë të mira. Edhe bashkia e Pogradecit nuk qëndrojnë të tilla investimet? Edhe bashkia e Pogradecit nuk ka shpëtuar dot nga rrengu i fasadës. Pra, kryefjala e rilindjes është bojatisja, është të qenit fake,
fasad, vetëm fasad në mënyrë që propaganda të bëjt vetën dhe që ushtria e madhe patronazhisë dhe të shtrihet në sheshet iluzive të internetit për të proklamuar këtë bojatisje të teist ka ishme që nga viti 2013 e këtej, por edhe më parë në fakt me Zotin Rama, kur ishte kryetar bashkie, i cili fokusohet gjithmonë tek lyrja e një pallati, por që brenda pallati mund të jetë duke urrëzuar. Pra, fasada, si po themi si Bibla, thon kështu, e rilindjes, nuk ka mundur të mos jetë, të shpëtoj edhe në Pogradec. Pra në Pogradec. Po i thoni me sy opozitar këto gjëra? Unë i them si qytetar i Pogradecit, si një i ri, i lindur dhe i rritur në këtë qytet, dua të them që investimet të cilat ju nuk kuptoni në Pogradec, në këto 4 vite, të një bashkie e cila ka marrë pushtetin, duhet të theksoj këtë pagar, sepse Partia Demokratike vendosi... Dakor, po duhet të them që për te i kësaj, një vendimi që në optikën time i pa drejt, ndalja nga zgjedhja, dhe tani Partia Demokratike ka një rezolut, e cila përjashton çdo mundësi që partia të bojkotoj zgjedhjet, ne do të jemi pjesë e zgjedhjeve të gjitha zgjedhjeve. Por duhet të them që kryetari aktual i bashkisë ka një pozicion të cilit nuk është votuar. Pra, e ka dhurat nga gabimet të Partisë Demokratike të pranueshme tashmë. E ka se ka, ai është. Okej, po duhet të them që nuk është votuar nga pogradecarët. Është një kryetar bashkie i emëruar, po them kështu. Investimet të cilat ju nuk kuptoni, mbeten thjesht në kuadër fasada. Fasad, fasad dhe vetëm fasad. Ndërkohë që e para njërë shumica investimeve janë copy-paste nga qytetet tjera të botës, të Europës. Ndryshimi vetëm është që në Shqipëri implementohen me shuma kolosale krahasuar me projektet e zhvilluara në të njëjtat projekte, ndoshta dhe më të lirën duhet ishin këtu, sepse abuzimi me fondet publike... Mirë, nuk është gjë keqe të merren modele nga bota, po pjesa e abuzimit pastaj që po thoni ju... Kjo tregon e para, pikë së pari... Defektoze. Pikë së pari tregon një bashki pa identitet dhe pa ide. Për këtë nuk mendoj që ka ndonjë dyshim të madh, fakti që është pa ide përderisa kopjon, është copy-paste në gjithçka, edhe në këto shadrëvanet që bën. Unë kam pasur një postim në rrjetet sociale ku krahasoja në mënyrë identike të gjitha projektet që janë implementuar në qendër të qytetit, se vetëm qendra mund të përmbledh sa më shumë fasadë, duke anëshkaluar kështu rrugët emblematike të qytetit, avenyt të qytetit, fjala vjen fare pranë qendrës, në të cilën investohet me shuma kolosale, me qindra milion lek për trëndafila apo për shatërvan, ndërkohë që 100 metër nga qendra lëngon nga mjerimi dhe arresa rruga në Infrashri, që fare pranë rrugës në Infrashri është lagja Topleci për cilën ju jeni edhe më informuar, lagje emblematike të qytetit, të cilat mund të ishin fare mirë shumë të zhvilluara, si motrat e tyre në Ohër, Struga apo Korç, fjala vjen, por që askush nuk thën kokën aty, sepse duan të fokusohen tek ajo që unë thash pak më parë, tek fasada, për të mos përmendur pastaj fshatrat fare pranë qytetit, të cilat rrugët i kanë realisht si në mesjet. Aty është një batërdi e madhe, në verë mund të, do më thënë, ata banorë realisht janë herojnë që vazhdojnë jetojnë aty. Më besoni që fare pranë Pogradecit, rrugët janë katastrofë. Dhe në 4 vite nuk është investuar në asnjë rrugë. Me shumat të cilat investohet tek sheshet rëndafilave, thonë kështu, apo tek në një shatërvan, mund të ishin bërë fshatrat të tërë të rrugëve. Së shkeq ky lloj investimi, shatërvani apo sheshet rëndafilave, pra mbeten vlerë e shtuar. Vlerë e shtuar patjetër në një qytet turistik. Por është si të veshim bukur një pacient i cili vuan nga sëmundje serioze. Okej. Mirë, me që u futëm pak tek replika me investimet apo bashkim Pogradec, a do t'ishte e vështirë përballja një kandidature të Partisë Demokratike përballë Zotit Xhakolli, edhe pse emri i tij ende nuk është zyrtarizuar,
por po e marr të mirë që janë në këtë debat. A do të ishte Partia Demokratike të e gatshme të nxirrte një kandidaturë për Balti? Unë thash në krye të emisionit që unë insistoj për të marrë përgjigje. Ne demokratët, qytetarët e thjeshtë të pa parti, patjetër që janë të mezipritur, thash, që të shohin alternativën tonë, të shohin planin tonë, të shohin ofertën tonë qeverisë të qytetit. Partia Demokratike, aleatët e saj të shumët në numër, edhe në vota, duke përllogaritur edhe rezultatin e zgjedhjeve të kaluara, patjetër që në çdo variant rezulton fitues. Për te i kësaj, paknajtësia e te i skajshme, e qytetarëve të Pogradecit, e banorëve të komunave të Buçimës, si Dardhës, si Çoravës, Udhënishtit, Trebinjës, Proptishtit, Velçanit, janë të harruar prej gjithë këtyre viteve. Vizitat e këtyre kohëve të drejtuesve të bashkisë për të bërë ndonjë qok të rastit nuk mbulon harresën që është shkaktuar këtyre fshatrave, këtyre komunave, qytetit gjithashtu, sepse unë thash që lagje kryesore, rrugë kryesore të qytetit, në Infrashit, Opleci, po dhe shumë të tjera, janë në një gjendje realisht mirëshme. Por ju shikoni, zotë Gjakolli, nuk e shikoni si një kandidatur potenciale në përballje me kandidatin tuaj? Unë jam i pa interesuar për emrin e palës tjetër, kryetari unë aktual. Unë e supozova, sepse thashë emri i tij ende është zyrtarizuar, nëse do të jetë kryetari i mandatuar për një mandat të dytë. Kryetari aktual i Bashkisë së Pogradecit, i cili e thashë edhe më parë që ka një pozicion të pa fituar, të gjitha garat nuk i ka fituar, thjesht i ka zgjidhur në mënyrat e veta, në raport me kryetarin vetë partisë që drejton vendin, por kjo pak në intereson. Optikën ti me kryetari bashkisë aktual është njëri omi i konsumuar dhe kundështari mi letë për ne, nëse do donit të dimit ka. Kohës edhe këtu do t'jemi për diskutuar për kandidaturën që do dalë nga socialistët, sigurisht e zyrtarizuar, për të qenë kandidaturë mundshme përballë kandidatit tjetër Partisë Demokratike. Do doja të ktheheshim edhe një herë tek primaret. A ka emra? Po, patjetër që ka. Mund të themi ndonjë emër? Kryetari i partisë sigurisht që e ka të ndaluar të shprehet për emra konkret. Ato do bëhen fakt një ditë, po. Po, patjetër, dhe sigurisht që televizioni juaj do të jetë i pari si gjithmonë për të marrë lajmin, vetëm që më lejoni të jem në këtë pikë të procesit, për hir të procesit, të jem, po themi kështu, diskret, sepse tashmë emra po propozohen, por që është herët, po thoni, emra të cilët do të pranojnë propozimin, do të mbushin formularin përkatës, me të gjitha të dhënat aty, ku çdo kush garanton. Është rënë ndryshe pyetja, ne kuptoj. Ju personalisht keni një emër të favorshëm? Absolutisht, jo. Duaj që të nxjerrim. Emri më i favorshëm për mua do të jetë emri i cili demokratët do të zgjedhin, simpatizantët dhe anëtarët e Partisë Demokratike do të votojnë për të. Unë, Partia Demokratike, strukturat e Partisë Demokratike, demokratët e rrethit do të jenë pas ti kushdo qoftë ai i cili fiton garë në primarëve. Edhe një pyetje tjetër. Nëse ju do t'ju dalë emri, do të propozohet emri juaj, Genti Çela, do ta pranonit një sfidë të tillë? Emrin për të garuar në fakt propozohet, por ja kam bërë të qartë kujdo që kjo është një garë për te emrave. Unë do t'jem patjetër në krye të fushatës, por si drejtues një fushate reale të vërtet për t'i kthyer bashkinë qytetarëve dhe jo për të qenë un kandidat. Pra do t'jem, i thoni jo, i thoni publikisht jo. Publikisht jo. Nëse do të dalë emri juaj. Emri im do të jetë në primare, as si kandidat për kryetar bashkie dhe as si këshilltar. Qëllimi kryesor i kësaj gare është që t'i kthejmë Pogradecit, Pogradecarëve, banorëve të bashkisë të madhe të Pogradecit, institucionin e bashkisë i cili i ka munguar në rastet të shumta. Përveç se i ka munguar ndihma e bashkisë, bizneseve, qytetarëve, ky institucion është kthyer në institucion gjobvënës për biznesin, për këto banor i cili kërkon me drejtën e vet të ndërtoj diçka në shpinë e vet, të ndërhyj diku ku është e nevojshme apo ku ai dëshiron.
bashkia jo vetëm që nuk i shërben qytetarëve, po kthehet në raste shumë të shpeshta në gjop vënë dhe unë për këtë e them me përgjegjësi të plot dhe absolute, sepse është një apel të cilin qytetarët e përgatitet më shprehin çdo ditë me raste konkrete për drejtues të caktuar të bashkisë. Patjetër. Sigurisht që ne si parti kemi denoncuar jo pak raste të abuzimit me fondet publike, po edhe me raste specifike, të asaj që i ndodh pogrecarve çdo ditë nga keq qeverisja e pushtetit vendor. Zgjedhjet vendore shoqërohen edhe me emrat e, ose kandidaturat më saktë të një këshilli bashkiak. Forca juaj politike ka menduar për këtë listë? Edhe këshilli bashkiak do të jetë... Keni filluar të përpiloni emra intelektualësh që vërtet mund të bëhen një zë opozitar, sepse dihet që momentalisht këshilli bashkiak i Pogradecit nuk ka opozite dhe edhe sigurisht është drejtohet nga një forcë politike dhe latë e saj si kundër është Partia Socialiste. Po, edhe Këshilli Bashkiak do të jetë pjesë e garës në primare, ku demokratët dhe simpatizantët do votojnë edhe për përfaqësuesit e vet. Por sigurisht një zë opozitar, fitoni, sfitoni. Patjetër, Këshilli Bashkiak është një parlament i qytetit, ku çdo qytetar kërkon të ketë aty përfaqësuesin e vet. Dhe patjetër që ashtu siç e thash pak më herët, ne duam të kthejmë institucionin e bashkisë qytetarëve të Pogradecit. Në rast fitore sigurisht ose jo, por që ne jemi të bindur për fitoren, do të bëjmë maksimumin për këtë. Bashkia nuk do të jetë e Partisë Demokratike, do të jetë e Pogradecit. Asnjë parti politike nuk e meriton të qeverisë vetëm pa një alianc të madhe me. Është majtas edhe djathas gjithmonë kështu thuhet. Është partia bashkia e qytetarëve. Unë mendoj që kur ka qeverisur Partia Demokratike ka treguar shembuj të ndryshëm, por duhet të them që çdo parti politike, sidomos Partia Demokratike, ka nevojë për një alianc me intelektualët e qytetit, me emrat më qytetar të mundshëm, të cilët nderojnë Pogradecin jo vetëm brenda mureve. Pra keni filluar të hartoni, ta përpiloni një listë tillë. Patjetër, Partia Demokratike po them është e hapur dhe fton. Përfitojnë nga rasti, fton cilindo intelektualit Pogradecit, cilindo qytetar të afrohet, bëhet pjesë e garave në Partinë Demokratike, pjesë e strukturave në Partinë Demokratike për të përfaqësuar partinë në parlamentin e bashkisë të Pogradecit. Ju po më thoni që edhe Këshilli Bashkiak do të ketë votim emrat antarësia? Po, do të votohet për dalë më të mirët. Pikërisht, për të situr më të mirët e qytetit, më të mirët e Partisë Demokratike në mënyrë që këta të përfaqësojnë më së miri bashkinë e Pogradecit, zërin e qytetarëve të papërfaqësuar prej vitesh në bashkinë e Pogradecit. Dhe unë jam optimist se do të kemi një mozaik këshilltarësh të Partisë Demokratike, të cilët do të përfaqësojnë Partinë Demokratike, por që do të përfaqësojnë së pari do të përfaqësojnë qytetin, komunat, të cilët kanë shumë nevojë për zërin e tyre në atë këshill bashkiak. Pra keni filluar të ndërtoni këtë listë? Pa tjetër, por që do hedhim në lojë, në garë... Në kohën dhe vendin e dur, në momentin e dur... Në primaret më të para, me modalitetet përkatëse, me në bazë të statutit Partisë Demokratike sigurisht, por që krye fjalë është hapja sa më e madhe e Partisë Demokratike dhe ky është qëllimi ynë. Primar. Dhe thithja e njerëzve. Dhe thithja e njerëzve për të shmangur kështu rrushkitjen ndaj një absolutizmi i cili i takon vetëm një parti politike. Edhe në fajin e opozitës. Patjetër, unë mora pak më herët përsipër fajin, edhe pse nuk bëja pjesë në vendimarrje të praktikës së zgjedhjeve, por e thash që kjo nuk do ndodhë më, sepse në statut tashmë është përfshirë një rezolut ku ndalon kryetarin e Partisë Demokratike të braktisë zgjedhjet. Kjo është çështje fare teknike, po sigurisht që ne do të jemi përballë regjimit me një alianc të madhe partish politike për qytetarë, gjithashtu intelektualësh, mësuesish, mjekësh, të cilët edhe në fakt në takime informale na motivojnë dhe na thonë që do të jenë pjesë e jona dhe ne jemi shumë të lumtur që Partia Demokratike është drejt një hapjeje totale në të gjitha qelizat e saj.
Aleat Partis Demokratike, të paktën në këto zgjedhje vendore, mendohet një ndër aleatët më të ngushtit Partia e Lirisë. Sigurisht është një forcë politike që shprehapur opozitarizmin përballë drejtimit të kësaj qeverie dhe sigurisht Partisë Socialiste dhe Zotit Rama. Nuk bëhet fjalë për një kandidatur të dalë nga le të themi edhe gjiri i kësaj aleance. Vetë Zoti Meta ka deklaruar se ja ka lënë në dorë doktor Berishës që të gjithë kandidatët më të mirë, po e citoj, me cilët do dalë në zgjedhje. Ai tha se është e rëndësishme që gjithë opozita e vërtet të dalë me një kandidat për bashkët, pasi kjo është e vetmja mënyrë për të përmbysur regjimin mafios të Edi Ramës. Ndjekim komentin e Zotit Rama, më fal, Zotit Meta dhe kthehemi për ta diskutuar. Është shumë e rëndësishme që opozita të ketë një kandidat në çdo bashki. Në kushtet të tjera normale të një vendi demokratik, mund të kishte 2, mund të kishte 3, mund të kishte 4, s'ka asnjë problem. Dhe në këtë drejtim ne kemi përqarë që ne nuk do të vëmë kushte për asnjë lloj bashkie dhe për asnjë kandidat, përkundërsi. Për më tepër që ky është një proces që ka nisur që më për para. Nëse do të ketë kandidat nga ana e Partisë Lirisë që mendojnë që kanë një përkraje serioze në një bashki të caktuar, ajo është çështje që ne do ta bisedojmë edhe të gjejmë mënyrën më të mirë që ky kandidat të testohet apo të ketë përkrajen e gjithë faktorëve të tjerë. Partia e Lirisë, siç e dini, ka qenë dhe është e hapur për të bashkëpunuar me çdo faktor të vërtet opozitar dhe në radhë parë me Partinë Demokratike në interesin e rivendosjes së demokracisë sa më shpejt në vend në të gjitha nivelet e pushteteve dhe për të balancuar njëkohësisht të gjitha pushtetet. Së dyti, Partia e Lirisë ka qenë dhe është e gatshme në çdo sekond të bashkëpunojë, të koordinojë dhe të fuqizojë aksionin opozitar si një interes kombëtar, jo thjesht si një interes partiak. Partia e Lirisë e ka përballjen me Edi Ramën dhe dëshiron dhe me regjimin mafios që ai profeson dhe dëshiron të bashkojë forcat e saj në mënyrën më të hapur, më konstruktive dhe më energjike me gjithë forcat e tjera të cilat janë realisht në opozit me Edi Ramën. Unë nuk mbyll asnjë derë se nuk është detyra ime as mbyll as të hap. Unë vjedini kam që në 2 mars jam në shesh për balti regjimi. Nuk është koha më se qëfar themi, është koha se qëfar bëjmë. Ndjekim agendën e opozitës në përballje me Edi Ramën, apo ndjekim agendën e Edi Ramës për të çorientuar dhe për të dobësuar opozitën. Në çdo rast, mendoj qytetarët janë të orientuar shumë drejt, u orientuan në një moment shumë të vështirë, siç ishte 6 marsi, tani do të orientohen shumë lehtë çfarë do që zhvillimesh që të kemi. Keni një koment për deklaratat e Zotit Meta, kryetarit të Partisë Lirisë? Çdo parti politike, çdo individ, çdo politikan, çdo qytetar i cili ka vendosur të vazhdoj betejën me regjimin, është mirëpritur në këtë koalicion të madh qytetar dhe politik gjithashtu, i cili do të na çojë së bashku drejt fitores së zgjedhjeve të ardhshme dhe më pastaj drejt fitores zgjedhjeve të përgjithshme. Partia e Lirisë sigurisht që është një ndër aleatët kryesor të Partisë Demokratike, dhe që është e ftuar në këtë koalicion të madh, me sa di është përmbyllur koalicioni. Dua të them që edhe në primare, antarët e Partisë së Lirisë do të kenë pjesën e tyre për të shprehur vullnetin e propozimeve dhe vendosjes për kandidatët. Në Pogradec, unë flas për Pogradecin, ne kemi një aleancë të shëndetshme me Partinë e Lirisë. Kryetari i Partisë së Lirisë, doktor Gentian Çala, përveç ngjashmërisë së madhe të emrit, kemi dhe pika
jo të pakta ku bashkohemi, jo vetëm ne personalisht, po dhe partit që drejtojmë. Unë do të bëja një pyetje, marrëdhënia juaj me Degën e Pogradecit, Partisë Lirisë. Po them që besoj që duhet të jetë një shembull koalicioni i shëndetshëm në të gjithë për të gjithë degët e tjera të rrethëve. Është një marrëdhënie bashkëpunuese. Është një marrëdhënie bashkëpunuese prej vitesh dhe un kam po themi nderin të jem mik dhe bashkëpunëtor i mirë me kryetarin e Partisë Lirisë, doktorin e nderuar Gentian Çala, aleancë e cila do të jetë edhe më përbashkuese gjatë fushatës elektorale dhe sigurisht gjatë drejtimit bashkisë së Pogradecit nga kryetari i ri i bashkisë së Pogradecit. Përveç Partisë së Lirisë, ne kemi një koalicion goxhat serios të gjerë me parti të tjera të djathta, parlamentare ose jo, një koalicion i cili është firmosur, është përfunduar, dhe që sigurisht do të shkojmë me një kandidat në çdo qytet, në çdo bashki të Republikës së Shqipërisë, në 61 bashki. Mm-hmm. Pra është një koalicion shpresdhënës i gjerë dhe garantues përfitore në pjesën dërmuese të bashkive të vendit. Mm-hmm. Ju vetë marrëdhënie me Zotin Meta si e keni? Me që jemi të kjo pjesë e koalicionit. Di që Zoti Berisha ka marrëdhënie. Përveç Zotit Berisha, ju konkretisht. Prej fushatës të vitit 2011, kur kemi qenë në koalicion në Pogradec, unë kam qenë zëdhënës i kandidatit të përbashkët, dhe në televizionin tuaj kam qenë me Zotin Meta, por nga jo ditë nuk kam pasur rastin të takoj. Realisht nuk keni kontakte. Zoti Meta përmendi tek sinkronin protestën e 2 marsit, unë kam qenë aty dhe ky është i vetmi kontakt që kemi me të, por që sigurisht do të kemi bashkëpunim në zgjedhjet e ardhshme lokale. Mua më mjafton bashkëpunimi me kryetarin e Partisë Lirisë në Pogradec. Okej. Okay. Marrëdhënia juaj me doktor Berishën, sigurisht është e ngushtë, ju kam parë jo vetëm qytetar, bashkëqytetar në një kontakt diskutues të afërt, por ne do të ndalemi pjesën e tretë të infoftesa dhe tek marrëdhënia që ju keni me doktor Berishën. Kalojmë publicitet dhe kthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të InfoFtes, këtu në televizionin Sot Shtat, zonja dhe zotëri, me mua vjen të jetë në studio Genti Çela, kryetari i Partisë Demokratike Pogradec. Zoti kryetari juaj, Zoti Berisha, është shprehur këtë tente. Ne përgatitemi për të mbushur rrugët dhe sheshet dhe për të përballur me këtë qeveri e cila kalon nga skandalin skandal, nga keqja në të keqja. Kështu deklaroi pra Zoti Berisha gjatë takimit me krerët e degëve të Tiranës, ku në fokus ishin zgjedhjet vendore dhe protestat. Referuar çmimit naftës, ai theksoi se dhe opozita duhet momentalisht të bllokojë rrugë, porta, aeroportet deri në uljen e çmimit ose përgjysmimin e taksave. E ndjekim këtë moment edhe kthehemi në studio. Protestat tona do t'i shofë Tirana. Ne përgatitemi për të mbush rrugë dhe sheshet dhe për të përball me këtë qeveri e cila kalon nga skandali në skandal, nga e keqja në të keqe për shqiptarët. Ju them unë, jemi në rrezik absolut për rikthimin e vizave. Doli Ministria e Jashtme bëri përgjeneshtrimin, u ripërgjeneshtrua. Sepse ky smendon për qytetarët dhe ato viza. Se çfarë rëndësie etike kanë për qytetarët? Po ky mendon për trafikantët, për klanet e tij që do t'u jap pasaportën e Floritë. Dhe për përshkak pasaportës Floritë të tij, shqiptarët të humbasin vizat. Opozita duhet bllokojë rrugë, portë, aeroporte dhe ose do ulet çmimi i naftës dhe ky do të përgjysmojë taksën ose këtu nuk mund të ketë më, nuk mund të shndrohet nafta në një kamçik për çdo qytetar shqiptar. Nuk mund të shtrohet, nuk mund të pranohet. Pse? Sepse është e bërë nga qeveria. Sepse asnjë qeveri në botë nuk taton naftën 1.2 euro. Asnjë. 1.2 euro e shesin në Washington naftën, duke marrë dhe taksën dhe aksizën dhe gjitha.
Ishte kjo deklarata e Zotit Berisha, komenti juaj, Zotit Kryetar. Atëherë për të bërë opozitë sot për balca qeverie e cila është në çdo që listë saj në korruptuar, abuzive, glabruese, është thellësisht e lehtë. Problemi është të kemi një opozitë të besueshme, një opozitë alternativë. Në fakt, këto, le të themi, tubime ishin lajmëruar edhe më herët nga opozita që do ndodhin shtator, por nuk ndodhi një gjë të tillë. Për të mos e marr shtatorin si vitin 0 ku fillon gjithçka e re, është thënë që do të kemi protesta në Vjesht. U bë një protest si një festë e demokracisë në shtat korrik, ku në bulevardin dëshmor të Kombit, demokratët, qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë, ndoshta aty me siguri ka pasur dhe njerëz të cilët s'kan votuar kurrë për Partinë Demokratike, por shqetësimet janë të njëjta, çmimet janë të njëjta. Dua t'ju përmend një fakt, pa ju ndërprerë. Në fakt njerëzit janë lodhur, demokratët janë lodhur nga protestat. Protestat e Zotit Basha nuk rezultuan të frytshme. Unë isha duke thënë pak më herët që përballë kësaj qeverie arrogante, abuzive, të korruptuar, glabruese, si qeveria më e korruptuar në kontinent, kemi nevojë për një opozitë të vërtetë, të sinqertë, reale. Dhe me Zotin Berisha sigurisht që askush nuk mund të akuzoj, as të kundërshtarët e vetë më të mëdhenj, si një njeri cili mund të shqitet dhe të blihet. Pra do t'jenë të vërteta protestat? Pa tjetër që protestat do t'jenë të vërteta, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet të caktuara. Ku mendoni se fillojnë protestat? Unë mendoj që shqiptarët janë duke protestuar çdo ditë. Aktualisht, pedagogët janë duke protestuar për kushtet mizerabël dhe për rrogat. E lem janë çështën e pedagogëve, po, do i kthehemi pak më vonë. E kuptoj frymën e protestës që jeni duke përmendur edhe ilustruar. Dua të them që çdo protest mund të organizohet nga çdo pjesë e opozitës të vendit. Opozita e një vendi nuk mund të jetë vetëm një parti politike, e cila është pakicë në parlament. Opozita e një vendi do të jenë intelektualët, të cilët kanë për mendimin tim detyrën qytetare pikë së pari për të thënë atë që mendojnë, të mos jenë indiferent, të jenë, po themi, udhërrëfyesit e një realiteti të ri politik në vend. Për të kujtuar pak. Protestat e Zotit Basha. Protestat e Zotit Basha treguan që edhe nëse lodhen demokratët në fakt, edhe opozitën në përgjithësi. Po, për një arsye. Se nuk quan askund. Sepse pas tyre kishte një marrëveshje, por jo se demokratët apo qytetarët e Shqipërisë nuk duan të protestojnë. Ju dënoni dhe denonconi atë marrëveshje. Po sigurisht që po, sepse një marrëveshje ku dy kryetar partie kokë në kokë diskutojnë për një marrëveshje disa orëshe pa pasur një bashkëpunëtor të tyre të ngushtë për krah, po vetëm ata të dy, sigurisht që unë dyshoj shumë që ajo marrëveshje do të ishte në të mirën e Partisë Demokratike apo të vendit, sigurisht. Dua të them që çdo ditë në Shqipëri protestohet për shkak të situatës alarmante ekonomike, për shkak të pagave që sharake krahasuar me inflacionin. Inflacioni i cili nuk ndodh për atë që shitet të thuhet se vjen këtu në Shqipëri për shkak të luftës. Ne mund të kemi në Shqipëri, po themi, sektor të caktuar të paprekur absolutisht nga lufta në Ukrainë. Fjala vjen energjia, e cila prodhohet në masën mbi 90% në Shqipëri, nuk mund të ketë fare lidhje me rritjen e çmimit në bursë. Dua të them që ne e prodhojmë vetë energjinë, sigurisht nëse nuk ka abuzime me shqit blerin energjisë në verë dhe dimër për të përfituar sa më shumë në përmjet shqitjeve, por nëse kemi një mirë menaxhim, jam i bindur që ne shpëtojmë nga kjo krizë në shumë sektor të ekonomisë. Pedagogët janë duke protestuar, studentët po i mbështesin, të rinjt fatkesisht kanë zgjedhur mënyrën më dëshpëruese të protestës duke ikur. Dhe kjo është plaga më e madhe. Partia Socialiste ka ndërruar strategji, po përmend fakte të cilat do t'i mbajnë të rinjt në vendin tonë. Ai sa kam dëgjuar, më duken të gjitha qesharake, sepse të thuash që një student i cili ka mbaruar shkollën, do ja japim diplomën pas 10 vitesh, kjo është për të dhënë kontributin në vendin e tij. Më shumë se sa qesharake.
është shkelje absolute drejtave të studentëve, të njeriu gjithashtu, sepse ju jeni pedagog dhe imagjinoni për një moment një student i cili pret 10 vite pasi ka mbaruar shkollën për të marrë diplomën vet. Është pak absurde në fakt. Për mendimin tim janë grahmat dorëzuese të një pushteti në ikje dhe që ka humbur pikën e kontaktit me realitetin, sepse lundron nuk e vë ndyshim që protestat janë forma me lishme e një kombi e njerëzve për të organizuar edhe sigurisht për të shfaqur mendimin e tyre kundër. Por përveç protestave, unë mendoj që është vota ajo që rëzon një pushtet. Pa tjetër që po, ne presim zgjedhje të arshme. Me dur është vota. Sigurisht, por po flasim për vota është shenja primare, po e qëmë shumë e që ishin të primare të demokracisë, por nëse jetoni në një vënd ku për të votuar nuk ka presione politike, nuk ka presione deri në heqjen e kafshatës së përditshme nga qeveria, nga pushteti lokal i cili kërcënon edhe familjet të cilat përfitojnë asistencën sociale nëse nuk votojnë për pushtetin, nëse administrata nuk fryhet në gjithë periudhën para fushata, ashtu siç ka ndodhur në fakt edhe në Bashkinë e Progresit, me një tej fryrje të administratës, ku punësohen njerëz të cilët vetëm në ditë punës kanë ditën ku shkojnë në bankë, në bankomat për të tërhequr pagën. E gjitha kjo është në kurrisje të taksa paguesve të Progresit, është në kurrisje të bizneseve të Progresit, të cilët duhet të mbajnë sa më shumë patronazhist në punë, në mënyrë që pushteti të ketë një armatë edhe më të madhe patronazhistësh. U mendoj që... Gjiknuri, në fakt, sot kam burë patronazhistët, i ka quajtur pjesa më interesante e Partisë Socialiste dhe fitores Partisë Socialiste. Nëse patronazhistët janë pjesa më interesante... Ka që deklarata e Zotit Gjiknuri e bërë sot. Po pra, unë po i përgjigjem pyetjes, duke thënë që nëse patronazhistët janë pjesa më interesante e Partisë Socialiste, imagjinoni si është pjesa tjetër e Partisë Socialiste. Por, patronazhistët, të cilët kanë vjedhur të dhënat e shqiptarëve. Kanë bërë mirë detyrën e tyre. Po prapë, detyra e tyre është në shkelje totale të ligjit. Dhe jam duke thënë që po themi iranianët e parë, të cilët na kanë vjedhur të dhënat janë patronazhistët. Na i vodhën ata dhe pastaj vazhdon loja e publikimit. Iranian. Po patjetër është janë e njëjta gjë. Kanë publikuar. Ka qenë një deklaratë në fakt e Zotit Berisha që kanë qenë vetë kanë keq përdorur të dhënat qeveritarët ata që po sigurisht në rastin e patronazhistëve kjo është e faktuar. Publikimi i dhënave është dënuar nga çdo institucion serioz ndërkombëtar. Patronazhistët janë një taktik komuniste, diktatoriale e ushtrimit të presionit në mënyrë që të minimizohet vota e lirë, me që ishim tek vota. Dhe unë jam i bindur që shqiptarët sot kanë nevojë për një bashkim të madh opozitar, kuftohen të gjithë bëhen pjesë, kanë nevojë për një vokacion shpirtëror lirie, i cili u mungon të votojnë të lirë, për të ardhmen e tyre, për të qenë qytetar të denjë të Europës, të një kontinenti të cilit i përkasim si një vokacion, dhe për të mos jetuar qenqe, thot Ali Podrimja në një poezit vetëm. Duat me që ishim tek marrëdhënia me Zotin Berisha. Jo, do të dua pak më vonë të ndalemi tek marrëdhënia juaj me Zotin Berisha. Dua të fokusohemi pak tek greva, me që jemi tek protestat e pedagogëve, të cilët kanë patur ditën e katërt sot me nisjen e vitit të ri akademik, shprehin edhe ata kërkesat e tyre. Ju i mbështesni personalisht? Absolutisht, po. Mbështetja ju duket e drejtë kjo protestë dhe kërkesat e tyre? Absolutisht, po, është një protestë ndoshta e vonuar. Kur kam mësuar për pagat e pedagogëve, realisht jam habitur, sepse nëse marrim një punonjës të administratës publike, po themi kështu një patronazhist, i cili punësohet dhe paguhet me taksat tona, i rëndon buxhetit të shtetit pa bërë asnjë punë. Po aq sa një pedagog i cili shkon çdo ditë në punë, jep leksionet e veta, bën punë kërkimore, ka nevojë për literaturë, është para një auditori çdo ditë, ka një punë me një përgjegjësi jo të vogël, dhe sigurisht që është një tallje dhe fyerje
për këdo pedagog i cili pranon të paguhet në këtë vend sa një patronazhist. Pra, kjo protestë më rendimin tim është e vonuar, por më mirë vonë se sa kur, dhe dua të them, jam i bindur që... Në fakt, sot bënte mësim. Zonja Kushi, pa nga afër, se ç'ndodhte atje. Ju mendoni që po përçahet protesta e pedagogëve? Unë jam i bindur që nëse ky regjim ka një frikë, ajo vjen nga studentët dhe nga pedagogët, vjen nga intelektualet, të cilët nuk mund të kuptohen dot si intelektual, si të tillë, pa një vokacion opozitar përballë çdo qeverie. Pra, termi intelektual lindi si i tillë, lindi si një grupacion dikur në Francën në Emil Zolas në 1878, në mos gaboj, ku intelektual, njerëz të ndriçuar të kohës, mbrojtën pa drejtsin që po i bënte shteti, pushteti një oficeri në mënyrë të padrejtë. Dhe këta dolën përballë pushtetit. Dua të them që intelektualët sot nuk mund të jenë intelektual nëse janë indiferent. Këto dy nocione nuk shkojnë kurrë me njëra tjetrën. Një tjetër shkrimtar i majt në fakt për ta cituar Antonio Gramsci, i thotë që unë i urrej indiferentët. Dhe është një se jashtëzakonshme ku ai thotë që nuk mund të kuptoj të jetuarin pa qenë partizan apo pa qenë aktivist. Pra, sot Shqipëria ka më shumë nevojë për zërin intelektual, i cili do të jetë udhërrëfyes i kauzave politike të drejta, politike ose jo, për pagat e pedagogëve, për çmimet e larta, për çmimet e naftës, për ato pika të cilat i përmendi zoti Berisha në fakt në sinkronin tuaj, dhe që unë si qytetar i këtij vendi radhë parë pres edhe më shumë nga shtresa intelektuale e këtij vendi, të cilët duhet vrasin frikën në mënyrë që të gjithë ta vrasin pas tyre. Në takimin që ka bërë, ndoshta jo më larg se një muaj, zot Berisha në Pogradec me intelektualet pogradecar, në logon Pogradeci në Rrezik, ju i hodhët poshtë investimet, edhe pak më herët në fillim të këtij emisioni. Pse? Unë hedh poshtë... I mbeteni këti zëri i kundër. Unë hedh poshtë mungesën e investimeve. Fjala vjen. Për të shkuar në një fshat... Jemi duke parë në fakt një... A, po. Një foto. Ky është një ilustrim... Nga Facebooku juaj. Ky është një ilustrim i vogël i mungesës... Sheshit të rëndafilave në Mosgaboj. Ky është një po themi ilustrim i vogël i mungesës totale të ideve. Kemi një shatërvan në Budapest dhe një shatërvan të kopjuar në Pogradec. Kemi një stol ku shkruen vargje poetësh në Pogradec. Po, në fakt, nuk vazhdoj t'ju ndërpresa dhe t'ja u përmend që nuk është keq të marim shembuj të mirë. Ju gjithmoni i mëshoni faktit i investimet, abuzimet që bëhet. Problemi është tek mungesa investimeve. Kjo është thjesht një pasqyrim i mungesës të ideve të bashkisë Pogradecit. Mungesa investimeve Pogradecit është kapilare. Për të shkuar në Tushemisht, për të shkuar në Drilon, kalohet në një rrugë të të mërshme, si që është ajo e Pogradecit Tushemisht. Është një oaz i mrekullueshëm, një park i jashtëzakonshëm, që po, si Driloni. Po kryen investime në Drilon. Po kryen investime në mënyrë më makabre, me tender atë jashtëzakonshëm, për miliona dollarësh, në total shkon diku te 10 milion dollar, dhe kam frikë, sepse është akoma në punime e sipër të ngadalshme, kam frikë që do të jetë një park i cili nuk do jetë i qytetarëve më. Do të jetë një park me pagesë ashtu siç po ndodh në Butrinë, sepse janë të njëjtat, është të njëjta dorë e cila punon në Butrinë dhe në Drilon. Gjithashtu vetëm me koncesion. Kam frikë që po dhe në dinin tim e po. Gjithashtu, qyteti Pogradecit për të rezervat vetë mija të rilindjes urbane, e cila është një projekt prej 6 milion miliard dollarësh, ku pa tjetër abuzimi është pjesa kryesore e ti, por me gjithatë në Pogradec nuk kemi patur shansin të shojmë rilindje urbane. Pogradeci është gjithmonë i anashkaluar. Pogradeci nuk ka prekur investime serioze, projekte serioze të qeverisë. Asnjë lagje Pogradecit nuk është projekt nga qeveria. Mungojnë investimet. Pra, unë kam problemin më shumë me mënyrën se si bëhen projektet. Unë kam problemin me mungesën totale të investimeve, me anashkallimin total të qeverisë ndaj Pogradecit dhe me ignorimin total që kryeministri Rama i bën gjithmonë Pogradecit. Është qesharake të thuar që
shtrohen rrugë natën në Pogradec sepse do të vi kryeministri. Dhe kjo ka ndodhur nga vici dhe e fundi në Pogradec. Ju përmend të takimin e Zotit Berisha me intelektualit, po unë do të përmend një takim me intelektualit të Pogradecit me Zotin Rama, i cili i fton intelektualit në një bashkëbisedim dhe nuk ju shkon në takim. Kjo ndodhi nga vizita e fundit e Zotit Rama me... Nuk jam në djenje në fakt... Po, edhe është një skandal momente... për të cilin personat... E thoni me fakte, me bindje e këtë gjë. Sigurisht që po. O mua më kanë thënë të ftuarit në atë takim, ku për të bashkëbiseduar me kryeministin e shkuan në Tushemisht, a ishte prezent aty dhe më pas ju dërgon një punonjësën e vetë të stafit vetë e cila ju thotë që bashkëbisedimin do e kryejmë bashkë sepse kryeministri sapo lvizi. Kjo është një fyre që ju bën intelektualëve të Pogradecit, po sigurisht Pogradecit në një harresë të vardhushme, por që i harruar është gjithë vendi, në fakt dhe vetëm Pogradeci, por ne flasim këtu për qytetin tonë. Si është marrëdhënia juaj me doktor Berishën? Unë nuk e vënë dyshim që ju keni kontakte. Patjetër. Doktor Berisha është... I keni pasur kontaktet edhe me herët pa u bërë kryetar i partijës demokratike? Kryesisht pas jam zgjedhur kryetar. Ja, janë disa foto, në fakt, marrë nga Facebooku juaj. Po, kam kënaqësinë të them që doktor Berisha ka një dobësi të hershme për Pogradecin, është një qytet i cili ai e ka vizituar edhe dikur. Kafet e punës nuk mungojnë në zonë. Kafet e punës janë të shpeshta, por në cilësinë e kryetarit të degës së Partisë Demokratike, zoti Berisha është thellësisht i interesuar për degën tonë dhe për çdo deg tjetër në fakt. Dhe ka një interes të jashtëzakonshëm. Në pak muaj ku unë jam zgjedhur kryetar i Partisë Demokratike, doktor Berisha ka qenë në Pogradec në mos gaboj 4-5 herë. Dhe që në punën sipër sigurisht që ndajmë edhe biseda me intelektualë të qytetit. Veç këtyre kontakteve, keni kontakte? Po, sigurisht. Kur shkoni në Tiranë, apo për probleme shqetësime i telefonone? Pa tjetër. Jam në kontakt të përhershëm me kryetarin e Partisë Demokratike, i cili është një ish president, është një ish kryeministër, ndoshta një ditë do të jetë ish kryetari Partisë Demokratike, por do të mbetet gjithmonë një intelektual, një intelektual i mirë fillt dhe një humanist jashtëzakonshëm. Është njëri për të cilin mund të flasësh për politikë, mund të flasësh për kulturën, artin. Në Pogradec kemi vizituar studiot e piktorëve të mirënjohur të Pogradecit, të cilët ai i njeh mirë. Sigurisht. Dhe ka një koleksion të veçantë me... Nuk e vënë dyshim që është e frytshme. Në disa takime, kemi pasur kënaqësinë të jeni dhe ju. Këto momente, ajo që më bën përshtypje është modestia e kryetarit tuaj në këto takime. Një politikan vjen thjesht në fakt, nuk vjen i fryrë me pjesën e bodyguardëve dhe një politikan i mirë, një intelektual i mirë, një humanist i mirë, patjetër që është edhe modest, është i thjesht, sepse ai është i vërtetë në radhë të parë. Është për mendimin tim njëri i jashtëzakonshëm, një njëri fisnik, një njëri i ndriçuar dhe thash, një intelektual dhe një humanist. Më lejoni të bëj pyetjen e fundit. Marrëdhënia juaj me ish-kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, e keni takuar që pas erave të reja që po fryn në Partinë Demokratike? Jo, nuk e kam takuar. Besoj dhe shikuesit janë kurioz. Nuk kam pasur ndonjë marrëdhënie të ngushtë me të, nuk e kam. Një farë kohë në këndarë një periudhë mendime shumë ndryshme në Partinë Demokratike, e shoh si një ish kryetari cili ka një vend të caktuar në historinë e madhe të Partisë Demokratike, por që Partia Demokratike, ne, degët e Partisë Demokratike janë duke parë nga e ardhmja dhe jo nga e shkuar. Okej, unë të falenderoj që të pata në studio në Infoftes në këtë dhe deklarim që ju bëtë sot për gjendjen e Partisë Demokratike edhe sigurisht sfidat e saj drejt vendimarrjesh sikundër janë zgjedhjet vendore 2023 në Prag. Faleminderit shumë për hapësirën të cilën televizioni juaj dedikon Partisë Demokratike dhe ju jemi shumë i njohur. Shpresoj të ju kemë emra konkret gjatë kohës primareve dhe pse jo të përsjellim dhe lajm. Patjetër. Gjithmonë televizioni juaj do jetë i pari për lajmin e fundit. Edhe një herë shumë faleminderit.
Zonat e zotërin, kemi qenë një foftes me kryetarin e Partisë Demokratike Genti Çela. Ju kujtoj që kjo emision do të ritransmetohet nesër në orën 16 këtu në sot shtat dhe takimi i radhës do të jetë me një tjetër ftuar të njëjtën tjetër. Deri atëherë, natën e mirë.